MOTI keq në gjithë vendin ka sjell probleme edhe në furnizimin me energjinë elektrike. Operatori I shpërndarjes së energjisë elektrike bën të ditur se rreshjet e dëborës dhe stuhitë e forta të erës kanë shkaktuar dëmtimin e disa linjave. Rajoni Juglindes si dhe qytetet në veri të vendit, Kuksi dhe Shkodra ishin zonat më të prekura. Operatori I shpërndarjes së energjisë ka angazhuar rreth 1500 punojës në të gjithë vendin për të bërë të mundur normalizimin e situatës. Mësohet se energjia është rikthyer sërish në zonat që mungonte.